Problemi është shumë i thjeshtë. Këta që kanë dalë sot kundër i dashur Alban, nuk kanë dalë për arsye parimore se kanë 5 vjet që i përdhosin parimet që nga Grita Duma e të gjithë ata me radhë që kanë ngelur aty brenda në atë bunkerin e Ulzim Bashës. Edhe shumë nga ata që kanë ikë te foltorja, që kanë bërë njëtën gjë deri te shtator. Bëre miqë atë, po mos afroj do ta thoj dash. Mund ta kushtosh. Mund ta kushtosh. Këto kushton se to janë fakte. Ti kushton. Po mirë. Unë shto kot. Bashkë se di po bëjmë, nuk jemi foltore këtu, do si mas më bëmë monolog. Si janë prapë në trondë, kemë problem me imagin. Do të japi fotografi të bëjtë, ta kesh më bëjtë. Më të atë, jo s'ta, e ke ti. Në jam aty. Ti e kesh. Atëherë, kush problemi? Të gjitha palët tu, bëjnë një teatr, vetëm për interesa të vogla. Për ashtu, disa njës janë foltore dhe kanë qenë kritik, fakt, për 5 vitesh dhe kolegët tanë. Sepse, po të ishin kaq parimor, do kishin folur përpara. Nuk ka ndodhur asgjë e redje. Çfarë para çfarë vetëm e dyta, ajo që është e rëndësishme, jam ata po, ta sot të info, se s'po mundi ta them. Ajo që është e rëndësishme të thuhet është që këta kanë dalë kundër Lul Bashës sot se nuk dalin më deputet më me to shifra. Nuk marrin dot më një asnjë deputet për qark në shumë për qarqe. Mos kujto se kanë hall, se nëse Grita Duma ka hall në Lul Bashës, se s'pam prisi, do të shëmajt prisi vet për katër palhumbje, që nga kandidimi në Durrës, që nga omja 2017-ës, që nga omja 2019 do zgjo mandatet nuk mati prisi para demokratëve apo opinionit publik, dhe që nga omja vjeshme. Ka pas kohë dhe argument i aftë për ta bërë. Nuk është se duhet bëjmë burrën e mirë këtu, ti jemi të qartë. Po pra, unë dhe Genti të paktën, kemi dalë në 2017 dhe kam dalë 2 ditë pa humbur zgjedhjet. Dhe kam thënë, kjo parti nuk drejtohet kështu. Ne kemi histori tashmë. Këto janë histori. Po çfarë bëhet tash unë? Bashkohem me këta? Me këtë bashkohesh. Puna puna është historia e ndjenjë, na duhet. Është e marrfund kjo. Hajde bëni një forcë të re politike. Duhet të ikin këtu. Po, zgjidhje do. Gjeni një tjetër ide. Domethënë ti po shikon fotografinë, po brenda kësaj fotografie dikush thot, dëgjuam diskurin, dikush thot që Berisha e ka bërë luftën me PD, dikush thot Lulzim Basha po e mban peng Partinë Demokratike. Dhe për çarja të sjell këtë rezultat, po nëse njëri prej këtyre sipas kënd vështrimit ikën, atëherë kjo bashkohet. Hapim zgjidhjen. Atëherë zgjidhja është vetëm kjo. Bashkimi i këtyre të dyve nuk prodhon fitore as me vota, sepse ikja e njërit prej këtyre të dyve prodhon fitore apo jo? Jo më fare, duhet të jenë të dy. Nuk e pse, sepse kanë prodhuar bashkë të krizë. Ose të hynë të dy në garë, dhe unë këtë ta them në vetë parë, me që kanë shpallë kandidaturën, dhe të shohim se do shkojë fushata. Do ta kenë shumë vështirë, nuk zgjidhen më kryetar partia. Do bëhen zgjedhjen 31 mars? Të ulen në tavolin të dy, jo njëri. Kam paralajmëruar ta në 22 mars, më duket, jo 31 mars. Unë nuk sa kam thënë zgjidhja edhe një. 22 mars tani. Zgjedhje për kryetar foltores nuk ka kuptim se e pam rezultatin dje. Zgjedhje për PD-n Lul Bashës prap nuk ka kuptim, sepse të dy bashkë. Po çfarë duhet bërë zgjedhje? Duhet ulur gjithë Partia Demokratike të bëjë zgjedhje më.